Do më lejoni t'ju rikonfirmoj atë që thash dhe dje. Ky është një konflikt i radhës i shkaktuar nga i njëjti burim konflikti për të njëjtat arsye që dihen, por unë nuk mendoj që ne duhet të përfshihemi më tej në këtë konflikt dhe nuk mendoj që ky konflikt është një konflikt që mund zgjidhet me betejë dhe me polemika në fushën e komunikimit, pasi natyrisht njerëzit duan të tjera gjëra dhe unë dua që njerëzit të japim gjërat që ata duan, duke filluar nga data 25 nëntor, kur do të prezentoj platformën kundër KÇK-s, e cila nuk do të jetë një program, por do të jetë një paketë e tërë ligjore mbi bazën e një ligji special kundër krimit organizuar dhe të gjitha atyre që kanë kryer vrasje, kanë kryer akte të rënda përfshirje në trafiqe e kështu me radhë, për cilët ka ardhur koha të japin disa llogari të pambyllura dhe për më tepër do t'ju sigurisht jepet mundësia të mësoni kur të publikohet edhe ligji special që do të çelë siparin e një lufte të panjohur më parë në territorin e Republikës së Shqipërisë kundër krimit të organizuar dhe atyre eksponentëve të krimit që deri më sot ja kanë dalë të përdorin dhe të kenë në dispozicion pasurit paligjshme. Zoti President, dje paralajmëroi një padi për zotin Vorani, për cilin tha se nuk ka vepruar me kokën e tij përsa i përket mosdërgimit në të njëjtën ditë të emrave për parlamentin dhe për presidentin. Ke një koment për këtë dhe përsa i përket çështjes së dytë të Arta Borçit, e cila nuk figuroi dje në njoftimin e gjykatës kushtetuese? Mbase nuk mund të dëgjohet ose mbase doni të dëgjoni atë që ju dëshironi, legjitime është edhe kjo. Unë nuk dua që ne të përfshihemi në këtë konflikt si dy palë që japin e marrin bam e bum për çështje të cilat nga njëra anë janë shumë të qarta, nga anë tjetër janë çështje që tani më duhet të përkasin proceseve legjitime dhe ligjore, sepse gjithçka që ne mund të bënim nga ana jonë ne e bëm, dhe përsëris e kemi bërë të linjizuar 100% me ata që janë mbështetësit dhe garantët e reformës në drejtësi, partnerët tanë Shtetet Bashkuara dhe Bashkimi Evropian. Është një tjetër rast kur ne jemi në anën e durë të historisë, ndërsa fatkeqësisht Ilir Meta është edhe një herë tjetër në anën e gabuar të historisë. Meta deklaroi dje se me një dekret mund të shpërndarë parlamenti. Si e konsideroni ju deklaratën e tij? Keni një koment? Federam atje presidenti ju falemëroi për kujton, më kujton atë që ju kam thënë më parë, Gjike Qamilin që thoshte sa të kem këtë e atë katun nuk pyes për Francën e pra Anglinë. Kryeministër, dhe një pyetje me lehen tuaj. Gjatë ditëve të fundit, a keni marrë një mesazh kërcënues në telefonin tuaj? Ka një person të arrestuar nga antiterrori? Nuk janë tema që më shqetësojnë, as tema që më interesojnë. Çka më shqetëson dhe çka më intereson, ma besoni, është dhënia e një shtyse të re procesit qeverisës për një përfundim me sukses të këtij mandati, e cila shtys fillon me ligjin special kundër të gjithë atyre që janë shpërndarë nëpër territore të caktuara dhe kujtojnë se llogaritë kanë mbyllur, por llogaritë janë të hapura dhe tani është koha për të bërë llogaritë. Llogaritë e çdo pasurie të vënë përmes përmendarive
kriminale. Kjo është ajo që më intereson. Teksa Partia Socialiste është një proces, në një proces reorganizimi. A keni menduar për të vendosur filtra në mënyrë që kandidatët tuaj për bashkim mos i kapë më ligjit dhe kriminalizimit? E kam thënë, e rifem, dhe gjitha virgjereshat që thonë të kundërtën, unë gjaj në atyre përgjegjseve të shtëpive të qefit që predikojnë moral, se kjo është një çështje që mund zgjidhet vetëm përmes fuqizimit të ligjit në raport me individin, duke e kthyer vetë deklarimin e rrem në një vepër që dënohet dhe dënohet qartë, dënohet ashpër, dënohet drejt për drejt, dhe nga tjetër, duke i çliruar të gjitha partitë politike nga kjo barrë për të lexuar mendjen e individëve që në mënyrë të papërgjeshme i shmangen vërtetës kur vetë deklarojnë, përmes një ndërhyrje në ligj që do t'i jap mundësi institucioneve ligjzbatuese të bëjnë verifikime pasi partitë të çojnë listat e kandidatëve për të zgjedhur në një kohë më përpara se sa fillimi i fushatës, në mënyrë që kur filloi fushata, të gjitha listat të jenë të verifikuara nga agjencitë ligjzbatuese. Partitë nuk kanë kapacitete për të bërë punën e policisë apo punën e prokurorisë. Por nga tjetër, policia dhe prokuroria duhet futen në këtë proces më parë. Kjo është e thjeshtë dhe e qartë. Kush pastaj predikon moral, ja u thash. Është një shëmbëltyr, njësoj si ato përgjegjëse dhe shpive të qefit që tek dera e shpisë predikonin virgjërinë e vashave që ofronin brenda shërbimeve.